Pluri e ka mbuluar pllakën e kuzhinës, e shenjat e tij vërehen edhe në dysheme. Prandaj që nga mëngjesi, banorët kanë filluar të pastrojnë banesën e tyre në komunën e Ferizajt. Edhe korridori i katit të katërt të kësaj ndërtese po pastrohet nga hiri i zi. Mirë po katet tjera janë ende të mbuluara nga thërmia bloze. Kjo për shkak se kjo ndërtesë kolektive në Ferizaj natën e së dielës u përfshin nga zjarri. E si pasoj, kutia orëve elektrike shpërtheu në flak. Prapa kamerave, banorët anë se undjen të frikësuar. Prandaj tentuan të dalin jashtë. E për të evakuar, ata undimuan edhe nga zjarfikësit. Pa prom mbromje, pra rrethurës 22-23 minuta, në kujtis arilin lemru se kemi një zjarë këtë ofër objekt në rrugën të shmurët e kombit. Edhe me të morë lojmin, zjarëfikët e kanë shumë me nëngjaris, realisht të aty ka qenë njësa njësur elektrit duke vëdhezër, timi e kanë bulu objektin dhe unë kanë dohë një havarie pa parashikume. Nga kjo incident, mbetën të lënduar 10 persona. Në mesin e tyre, edhe një zjarëfikës. Dje në urë të mbrëmja, rrethurës 11:30, për shkak të zjarët e cilën ka plu një dërtisë banimi, rreth 10 pacientë e në lajmëru këtë në shërbimin e emergjensës në spital në Ferizajt, të cilët kanë marrë trajtim, ku 4 për tyre janë liruar për në shtëpin, dërsa 6 për tyre janë transferuar për qendën klinike për kontrolat të më të tjeshme. E gjendje pacientëve të pranuar në qendrën klinike universitare të Kosovës është stabile. Ty ende janë duke u trajtuar, përmonë jenë shkurt në observim, një pas trajtimit të shumë shpirë, një më gjendje plëcë stabile, nuk ka përgjë dërshka seriosë. Dërsa shkaqet e shpërtimit të zjarit ende nuk dihen. Policia bashkë me zjarfiksit dhe ekipit e emergjensës me njerë kanë dalë në vendin e ngjarjes, fillimisht kanë evakuar banorët në këtë ndërtesë, ndërsa 10 persona më pas kanë kërkuar tretman mjekësor. Për këtë çështje, Keci kanë thënë televizionit që me të pranuar informatën për rastin në fjalë, grupi specializuar për vlerësimin e dëmëve i Kecit ka dalë në vendin e ngjarjes. Në prani të policisë së Kosovës dhe zjarfikësve, janë bërë inspektimet e nevojshme dhe pasi këto të shqyrtohen nga personat kompetent, do të përpilohet edhe një raport përfundimtar.